Prej vitesh pronarët nga familja Seiko administronin një ndërtesë ngritur mbi 1000 metra katror trual dhe jepnin objektin me qira, por përmes letrave të falsifikuara, kadastra e Sarandës e ka regjistruar pasurinë në një tjetër person, i cili rezulton të ketë qenë deputet i Partisë Demokratike. Prokuroria e qytetit Jugor ka bërë të ditur zbulimin e skandalit, duke vendosur masën e detyrimit paraqitjes për ish-drejtoren e hipotekës Aida Demi. Masa tolerueshme është vendosur për shkak se është nën me fëmijë të vegjël. Së bashku me dy specialistë të institucionit, Herald Lika dhe Ermen Stroka, akuzohen për shpërdorim detyre, ndërsa edhe Shteta Sigani Hoxha, ish deputeti i Partisë Demokratike, do të jetë në arrest shtëpie pasi dyshohet se ka përdorur dokumente të falsifikuara. Tashmë në procedim penal do të vijojnë të hetohen në masat e sigurisë. Bëhet fjalë për një objekt 4 katësh, ku 1000 metra katror janë tokë dhe mbi 2500 ndërtesë. Në deklaratën për media të prokurorisë së Sarandës thuhet se kjo godinë disponohej dhe jepe me qira prej vitesh nga pronarët e vërtet, një subjekti të njohur tregtar në të gjithë territorin e vendit, i cili ushtronte aktivitet edhe në periudhën kur janë kryer procedurat e legalizimit. Objekti ka qenë një ndërtesë dykatëshe në fillim, mbi të cilin janë ndërtuar edhe dy të tjerë, duke vijuar më pas dosjen për legalizim. Në një periudhë të shkurtër, ky është rasti i dytë kur prokuroria nis procedimin penal për ish-zyrtarët e kadastrës, pikërisht për veprimet të paligjshme në legalizimin e ndërtimeve.